Surja Sad Mekase 88 varje Bismillahirrahmanirrahim Memrin Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Sad Betohem në Kuranin plot këshila Se ti Muhammed Thua të vërtetën Por Jo besimtarët janë mendje më dhejnjë dhe kundërshtues Sa e sa breza para tyre, ne i kemi shdukur Ata kanë thirur për mëshirë, por ka qenë vonë Ata, me kasit, quditen për ardhjen e një paralajmëruesi nga gjiri i tyre Dhe jo besimtarët thonë Ky është magjistar dhe gënjështar A mos kërkona i që të gjithë zotat i bëj një zot të vetëm? Vërtet që kjo është një gjë e qudit shme. Paria e tyre largohet duke thënë. Mos ja vini veshin dhe që ndroni të durueshem pranë zotave tuaj. Kjo është puna që duhet bërë vërtet. Këtë monoteizm nuk e kemi dëgjuar në fene fundit, fene kryshterë. Ky është vetëm një trillim i gënjeshtërtë pse vetëm ati i është shpalur fjala e Allahut ndërmjet nesh? Po, ata dyshojnë në këshilën time, sepse ende nuk e kanë provuar dënimin tim. A mos valat a kanë në dorë thesaret e mëshirës së zotit tënd, të plot fuqishmit, dhuruesit? Apo i tyre është pushteti i qijeve, i tokës dhe qka mi distyre? Atëherë, le të ngjiten me litar në qiell. Grupi i tyre, Mekasve, është vetëm një prej ushtrive të cilat do të shpartalohen. Edhe para tyre ka përgënjeshtruar populli i Nuhut. Fisi Ad dhe faraoni, njeriu i hunjve, ku torturon dhe njerëzit. Por edhe fisi themud, edhe populli i lutit, edhe banoret e ejketit, ata ishin vërtet ushtri të fuqishme. Të gjithë ata i quajtën të dërguarit gënjeshtar, andaj e merituan dënimin tim. Kurse këta mekasit presin vetëm një britëm, fryrjen e parë të bririt që nuk do të pushoj. Ata ta thonë, o zoti ynë, shpejton a pjesën ton të dënimit para ditës së logarisë ti duroje atë që thonë ata. Dhe kujtoje robin ton të fuqishëm, Daudin, që përher i drejtohe i Zotit. Ne, janë nështrua malet që bashk me të, ti luteshin Allahut në mbrëmje dhe në mëngjez edhe shpendët e të buar. Të gjith i drejtoheshin ati. Ne ja forcuam bretërin dhe i dham menquri e djeni për të gjukuar. A i ke dëgjuar historin e dy kunder që hipën bimurin e faltore së ti? Kur hynë të Daudi, a ju friksua prej tyre. A ta thanë, mosu frikso. Ne jemi dy kundërshtar, shtarë, njën nga të cilët i ka bërë pa drejtësi tjetërit. Prandaj, ndaj, gjuko me drejtësi dhe mos u shmangë prej së vërtetës, por na u në rrug të drejtë njëri prej tyre tha, Ky është vëla im. A i ka nëntë djetë e nëntë dele, kurse unë kam vetëm një dele. Andaj më tha, ma jep mua atë, dhe më mundi me fjalë. Daudi tha, Vërtet, a i të ka bërë pa drejtësi që të ka kërkuar dele në tënde të vetme, për të bashkuar me dele të veta. Shumë bashkë pronarë, i bëjnë pa drejtësi njëri tjetrit, përveç atyre që besojnë dhe bëjnë punë të mira, por ata janë pak. Daudi e kuptoi se në të vërtetë ne e kishim vënë në provë atë, prandaj kërkoi falje nga Zoti i vet. Ra në gjunj dhe u përull, duke u penduar. Pastaj, ne i ja afalem këtë, e a të ne do tjetë i afert dhe do të ketë strehim të mirë në jetën tjetër. O Daud, ne të kemi bërë më këmbës në tokë, prandaj ndaj gjykon dërmjet njerëzve me drejtësi, dhe mos shko pas dëshirave dhe tekave se ato të largojnë nga rruga e Allahut. Me të vërtet për ata që largohen nga rruga e Allahut, ka dënim të ashpër nga që e kanë haruar ditën e logarisë. Ne, Nuk e kemi kriuar kot, qielin, tokën dhe shfar ndodhet midi styre. Kjo është hamendja e jo besimtarve, pra ndaj mjerë jo besimtarët kur të hidhe në zjarë. A ti trajtojmë një loj, ata që besojnë e bëjnë veprat mira dhe turbuluesit në tokë? A ti trajtojmë një loj, njerëzit e te votëshëm dhe njerëzit e mbrapsht? Ky kuran, Është një libër i bekuar, që ne ta kemi zbritur ty, Muhammed, për të përsiatur mbi vargjet e ti dhe për të këshilluar me të mendarët. Ne i falem Daudit Sulejmanin, një rob të mrekullueshëm. Ai i, i drejtoi gjithnjë me pendes Zotit. Kur një pasdite ju paraqitën kuajt këmbë shpejt, ai tha: Unë shfaqja dashuri më të madhe për pasurin, kuajt, se sa për lutjen nda i zoti tim, derisa djeli humbi në malit. Mi këtheni ata kuajt, e pastaj nisi ti pres me shpat, këmbët dhe qafat e tyre. Ne, e vumë në provë Sulejmanin, dhe vendosëm në fronin e ti një trup, por a i ju drejtu zotit dhe tha. O zoti im, më falë, dhe më dhuro një pushtet që të mos e ketë as kush pas meje. Me të vërtet, ti je dhuru e si madhë. Pastaj, ne janë nështruam ati erën që të frynte me urdherin e ti, ande nga të donte a i. Gjithashtu, janë nështruam edhe djajt, ndërmjet të cilve kishtë ndërtues dhe gjytës në ujë, si dhe të tjerë të lidhur në pranga ne i thamë, kjo është dhurata jonë për ty. Prandaj, jep lirisht ose mos jep gjë prej saj, sepse nuk do të kesh kur farë logarije për këtë. Me të vërtet, a i të ne do të ketë vend të afert dhe strehim të mirë në jetën tjetër. Kujtoje robin ton e jubin, kur ju lutë zotit të vetë, Në të vërtet më ka goditur djalli me mundim dhe vuajtje. Ne ju përgjigjëm Bjeri me këmbë tokës Dhe aty do të dal një burim me ujtë tëftoht Për larje dhe pirje Ne i akthyem ati i familjen Dhe dyher më tepër Si më shirë prej nesh Dhe këshilim për mendarët Ne i tham ati Merë me dorën të Një tuf thuprash e bjeri let me to grua stënde, dhe mos e shkel betimin të Ne e gjetëm atë të durueshëm, robë të mrekulueshëm. A i kthehej vazhdimisht me pendes të gëzoti. Kujto robëri tanë, Ibrahimin, Ishakun dhe Jakubin, të fort në besim dhe largëpamës. Ne u atyre një virtyt të veçantë që ta kenë gjithmonë në mend botën e ardhshme. Një mend, ata janë tek ne nga njerëzit më të mirë e më të zgjedhur. Kujtoje edhe Ismailin, Eljesain dhe Dhulkiflin. Të gjithë ata kanë qenë nga besimtarët e zgjedhur e të mirë. Ky është një përkujtim Vërtet për njerëzit që ruhen nga gjunahet, ka këthim të mirë në botën tjetër. Në kopshtet e adnit, dyërtet të cilit janë të hapura për ta. Aty do të prehen e do të kënaqen me pem dhe pietë të lojlojshme. Pra në tyre do të ketë hyrie të dlira e moshatare që nuk shikojnë anash. Kjo ju është premtuar për ditën e logaris. Këto janë një mend begati tona që nuk kanë të sosur. Kjo është kështu për besimtarët. Kurse për njerëzit e pabindur, do të ketë vërtet një kthim të keq në xhehenem ku do të digjen. Eh, sa vend qëndrimi shëmtuar që është ai. Kjo i pret ata. Le ta Leta shijojnë ujin e valuar dhe të qelbët dhe të tjera mundime të lloj-llojshme, të ngjashme me to. Ne, do të themi prijësve të jo besimtarve. Ky është një grumbull bashk me ju. Nuk ka mirë se ardhja për ta, me siguri që ata do të digjen në zjarë. Pasuesit jo besimtar, do të thonë prijësve të tyre. Ah, ju mos pacit shlirim e as qëtësi, ju në keni siel në këtë gjendje, e sa strehimi keqë është kyë. Pastaj ata do të thonë, o zoti ynë, atyre që na e përgatitën këtë neve, dy fishoju atë dënimi në zjarë. Do të thonë, pse nuk po i shohim njerëzit që ne i quanim të këqinjë dhe i përqeshnim, apo na kanë humbur syshë? Kjo do të ndodhë vërtet. Banorët e zjarit të gjehenemit do të grinde ndërmjetyre. Thuaj o Muhammedë. Në të vërtet, unë jam vetëm paralaj më Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç Allahut, të vetmit nga dhënjimtarit, zotit të qijeve e të tokës dhe të gjithë shkaje që gjendet midis tyre, të plot fuqishmit, falesit të mallë. Thuaj, këj kuranë, është një mesaj i madhë, e me gjitha të, ju nuk po javini veshin ati. Unë nuk kam pasur as një djeni për grupin më të lartë, kur diskutonin me styre për kryimin e ademit. Mua më është shpalur se jam vetëm paralajmërues i qartë. Kur zoti ytë u tha engjeve, unë do të kryoj një njeri prej balte. Kur t'i japë të rajtë dhe ti fryj prej shpirti tim për ullu në nësejgjde ati. Të gjithë e së bashku u për ullu në nësejgjde, përveç i blisit, a ju bë një malë e njën nga më huesit. Zoti tha, o i blis, që të pengoj ty që të mos për ullu në nësejgjde, para ati që e kam kryuar vetë me duartë e mija. A mos bërë me ndje Apo me ndonë se je nga të lartët Iblisi tha Unë jam mëj mirë se a Mua më ke kryuar prej zjarit Kurse atë prej balte Allahu tha Atëherë Dil prej gjenetit Me të vërtet ti Je i malkuar Dhe malkimi im Do të jetë mbi ty Deri në ditën e gjukimit A i tha, o zoti më je pa fat deri në ditën kur do të rinjallën ata. Zoti tha, në të vërtet, ty do të të jepet a fat deri në një ditë të caktuar, kur i fryhet surit për her të parë. A i tha, betohem në madhërin të ndë, se unë do t'i mashtroj ata të gjithë përveç robërve të tu të sinqert. Zoti tha, e vërteta është, dhe unë them vetëm të vërtetën, se do të ambush gjehenemin me ty dhe me të gjitha ta që të pasojnë ty. Thuaj, o Muhammed, unë prej jush, nuk kërkoj kur farsh për blimi për këtë kuran, e as pretendoj të jem diçka qës jamë. Në të vërtet, ky kuran është këshil për tër botën dhe ju me siguri që do të amer një vesh të vërtetën shumë shpejt.